Pak para filimit të mbledhjes së këtij komisioni, drejtori i AKI-s Driton Gashi njoftoi se nuk do të jetë prezent, gjë që takimin e fjalë u anulua. Kryetaria e komisionit për mbikëqyrjen e AKI-s Donika Kadaj-Bujupi e quajti antiligjor veprimin e kreut të këtij institucioni. Ishte një veprim jo ligjor nga ana e drejtorit të AKI-s, i cili vetëm 3 minuta para fillimit të komisionit, na njoftoi që nuk do të marrë pjesë në takimin jos, i cili parashihet me kushtetutë dhe me ligj. Pra, ky veprim është neglizhencë dhe mos respektim i kuvendit, por çka është edhe më shqetësuese, është mos respektim i ligjit. Ishte zëvendësi dhe inspektori, mirë po ne kemi ftuar në këtë takim dhe është konfirmuar ashtu siç parashihet edhe me ligj që të jetë drejtori i AKI-s. Kadaj-Bujupi tha se do të thrasin sërish për raportim drejtorin e AKI-s Driton Gashi. Prandaj ne do të thrasim për sëri në raportim, ashtu si që parashijet me legjë, mirë po kjo nuk është shenje mirë dhe nuk është fillim i mbarë për një institucion i cili ka rëndësi të veçantë për shtetin tonë dhe për një komision i cili të i kalon dallimet e ngushta politike dhe partijake, është shumë profesional dhe në të cilin, si pas ligjet dhe kushtetutës, zyrtarët e lartë të AKI-s obligohen që të raportojnë në bazat të rregullta. Komisioni parlamentar ka kërkuar të ketë një takim njoftues me menaxhmentin e AKI-s si rezultati përbërjes së re të komisionit.